Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendutha sot në Selin e partisë realizoi takim me drejtorin e Institutit Demokratik Kombëtar, në DEIS, Kristen Shaw. Në këtë takim u diskutua për situatën aktuale politike dhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Bashkëbiseduesi gjithashtu diskutuan edhe për kodin zgjedhor, si dhe për mbarvajtjen e zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Taçi njëkohësisht u shpreh se Partia Demokratike Shqiptare do të jep kontribut maksimal në përshpejtimin e proceseve integruese, si dhe kërkoi dialog serios për zgjidhjen e të gjitha çështjeve të hapura dhe me interes për shqiptarët në Maqedoni. Mohimi të cilave pamundson ushtrimin e demokracisë së vërtetë në vend dhe minimizon gjasat e antarësimit të vendit në strukturat euroatlantike. Gjithashtu në takim u diskutuan edhe format e bashkëpunimit konkret mes Partisë Demokratike Shqiptare dhe NDI-s. Në sferat e trajnimeve të ndryshme dhe këshillave që i ofron ky institut.